Përshëndet jemi që jemi live në Balkan Update në APC News, unë jam Linda Karadaku. Sigurisht që shpesh ndodhë që lajme që ose ngjarje që nuk ndodhi në Balkan, kanë një rëndësi të jashtëzakonshme për Balkanin, ashtu si që kanë për Evropën, por edhe për botën. Një ngjarje e tillë ishin pikërisht raundi i dytë i zgjedhjeve franceze, zgjedhje të cilat ishin një befasi e madhe dhe shumë pozitive, ndërkohë që shumica priste që Le Pen dhe e djathta radikale ekstreme në Francë të fitonte, si që edhe fitoj në raundin e parë, në fakt ndodhi e kundërta. Një koalicion i gjerë i partive të majta, shumë ngjyrësh duhet të një partive të majta, doli në vend të parë dhe surpriza e dytë ishte pikërisht partia e presidentit Emmanuel Macron, e cila u rendit e dyta. Dhe surpriza më e madhe e djathta ekstreme e kryesuar nga Marine Le Pen ra në vendin e tretë. Një lajm jashtëzakonisht i mirë për Francën, për Evropën, për Bashkimin Evropian dhe për tej. Ka një ndikim të madh në Ballkan për të gjitha arsyet, qoftë sepse Franca është një nga fuqitë kryesore të Evropës, për Bashkimin Evropian dhe po kështu për Kosovën në veçanti, por edhe vendet e tjera të rajonit. Kemi dialogun Kosovë-Serbi, i cili ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Franca ka aty sigurisht një zë të fortë. Pikërisht për këtë kam folur sot me Valon Myrtezaj, ish zëvendës ministri i jashtëm i Kosovës, është profesor universitar në Paris. Nuk e di nëse mund të quhet revolucion, por ndoshta një lloj revolte, të përdor terma historik francez. Situata erdhi deri në këtë pikë në raundin e dytë, pas frikës që u shkaktua nga rezultatet e në raundin e parë, ku fronti nacional, pra djathta ekstreme, kishte një shkëputje në kuptimin e kishte më shumë vota dhe vende në Asamblenë Kombëtare. Pastaj u bën disa levizje nga partitë e ndryshme politike dhe koalicionet, dhe çdo kush që ishte në vendin e tretë e tutje në listën e votimit për raundin e dytë, pati shumë tërheqje nga këto pozicione dhe si duket votuesi pastaj, duke dalur në masë të madhe, 67%, 68% të votuesve kanë dalur në zgjedhjet e francezëve, dhe kjo pastaj i bëri që të krijohet një skeme re e shpërndarjes së vendeve në Asamblenë Kombëtare. Gjithsesi, puna nuk ka mbaruar tani, sepse tani fjala kryesore është koalicione dhe negociata, dhe shumë gjëra do të varen pastaj edhe se sa të qëndrueshme do të jenë edhe koalicionet parazgjedhore, sepse interesat mund të jenë të ndryshme në këtë fazë. Jo, tani në ditët apo le të themi javët në vijim do të jenë çështjet të aranzhimeve dhe të negociatave për të krijuar qeverinë e re, për të vendosur njerëzit në pozitat kryesore, dhe pastaj për të akomoduar dhe harmonizuar programet qeverisës, sepse janë disa çështje të cilat për të cilat ka përplasje ndërmjet forcave të ndryshme, dhe kjo do të jetë fjala kyçe, pra negocim dhe marrëveshje brenda për brenda partnerëve të koalicionit fillimisht. E pastaj do të jetë zbatimi i tyre në praktik, për të cilën gjë dhe janë votuar nga qytetarët francez këto forca politike. Do të lidhemi një herë me ambasadorin Albert Prenkaj për ta vazhduar këtë diskutim. Ambasador, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje. Atëherë, kemi një La Révolution, revolucion francez, aty ku nuk pritej, ndërkohë që Evropa në veçanti po priste me ankth rezultatin e zgjedhjeve franceze, shumë njerëz ishin të bindur që Marine Le Pen do të ishte fituesja dhe do të ishte vërtet shumë shqetësuese situata, por ndërkohë francezët dalin masivisht, zgjedhjet në të cilat pjesëmarrja ishte më e madhja të paktën me sa kuptova që nga vitet 80 në Mosgabofsha, dhe që prodhojnë këtë rezultat. Pra kemi të majtën shumë ngjyrshe e cila del në vend të parë. Si pas jush, pse ky revolucion tani në Francë? A ishte frika nga ajo që mund të ndodhte nëse kjo e djathtë ekstreme mund të vinte në pushtet, ajo që e bëri, apo paralajmërimet e vetë
presidentit francez Macron, i cili tha se mund të kishte luftë civile, nëse kjo e djatë ekstreme vinte në pushtet. Po, pas humbjes në zgjedhjet parlamentare të partisë së presidentit Macron, si që pam ai me të shpejtë organizoi zgjedhjet, tiri zgjedhjet nacionale, duke pasur një frikë nga rritja edhe më tej me e Frontit Nacional të Marine Le Pen, e cila në Parlamentin Evropian kishte tashmë ka fituar një shumicë sa i përket shtetit francez dhe shohim tash se është futur në një koalicion edhe me partin hungareze të djathtë dhe kryojnë tash shumicën në parlament. Duke parë këtë rezultat, Macron thiri zgjedhjet për të përshpejtuar apo për mos lejuar rritjen e Frontit Nacional. Për pas kësaj kemi pas edhe një angazhim të masë të shoqërisë civile dhe të partive të majta dhe ja rezultati erdh një si që quajti një nga votuesit dhe manifestuesit e së majtës, e cila fitoi, tha ndodhi çlirimi. Ndodhi çlirimi sepse ishte frika e një politike të paralajmëruar të Frontit Nacional, që do të orientohej ka qytetarët me preardhje nga vendet e tjera, të cilët nuk janë francezë nga të dy prindrit, dhe politika të cilat do ta dëmtonin sipas shumë analizave edhe bashkinë evropiane si të tillë. Kemi pasur dy mundësi pra që Franca të orientoj politiken ka izolimi, gjithsisht lidhje të reja me shtete të cilat janë autoritare dhe ka një vazhdimësi e një thellimi të bashkisë evropiane të bashkimit evropian falni dhe bashkëpunimit të shteteve në kuadër të këtij organizimi politik. Duhet ta dim dhe të kemi parasysh se Franca është antare e Këshillit të Sigurimit, antare përhershme e Këshillit të Sigurimit, është antare të jetë rëndësishme e NATO-s dhe antare me ta quajmë fuqi vendimmarrëse në Bashkinë Evropiane. Sa i përket rajonit tonë, gjithsesi Ballkanit, ne kemi parë angazhimin francez që nga fillimi gjithsesi bombardimet ndaj Serbisë ku Franca merr pjesë dhe para kësaj mos të harojmë organizimin e konferencës së Rambujes për të zgjidhur problemin në mes të Kosovës dhe Serbisë për të ndaluar luftën, pastaj siç thash bombardimet dhe angazhimi i drejtë për drejtë i Francës në ngritjen e strukturës shtetërore të Kosovës. Në vazhdimësi gjatë negociatave, Franca ka pasur realitet transishëm, së fundmi kemi parë që është pjesëmarrëse së bashku me Gjermaninë në përpilimin e statutit të asociacionit për komunitetin. Kemi planin franco-gjerman, nuk është rastësisht që quhet plani franco-gjerman. Por kemi parë rolin e Francës edhe në proceset të ndryshme të Kosovës, siç është liberalizimi i vizave. Ka qenë, më duhet ta potencoj, një nga faktorët kyç në prolongimin e liberalizimit të vizave dhe përfundimisht në ofrimin e liberalizimit të vizave për qytetarët të Kosovës. Pra Franca është një faktor të jetë i rëndësishëm dhe çfarë do të ndodhë brenda Francës, dhe këtë e ka dëshmuar historia që nga revolucioni burgjes francez dhe në marrëveshjen e Parizit pas luftës së parë botërore dhe pas luftës së dytë botërore, Franca pra është një nga fuqitë determinante të rendit të ri botëror dhe çfarëdo që do të ndodhte dhe do të ndodhte në Francë do të determinon rendin botëror së paku sa i përket Evropës, rrugtimit të mëtejmë të bashkësisë evropiane, zgjidhjeve në Ballkanin Perëndimor dhe nëse kemi mos marrëveshje në kuadër të bashkësisë evropiane dhe një Francë e cila do të jetë konservative, atëherë do t'i ofrohet hapësirë gjeopolitikave tjera që janë jo perëndimore, jo evropiane, jashtë kontekstit të NATO-s e që pra mirë filli dim që bëhet fjalë për Kinën, për Rusinë dhe për forca tjera të cilat janë antiperëndimore.
Po, aq më tepër duke pasur parasysh që Marie Le Pen dhe djata ekstreme në Francë është e lidhur, e afërt, shumë e afërt me Moskën, me Putin, nuk është në një sekret ajo, kështu që sigurisht që shqetësimi lidhej edhe me këtë. Por ndërkohë dua t'ju pyes edhe në fakt trendi në Evropë nga po shkon, sepse pam që laburistët në Britaninë e Madhe pas 14 vjetësh rikthehen në pushtet duke mundur konservatorët, dhe ndërkohë kemi një koalicion të madh të majtë shumë gjyrës në Francë që gjithashtu fiton. Pra, në një kombinim të tillë, duket sikur shqetësimi dhe ankthi nga ngjitja e të djathtës ekstreme në fakt po prodhon tek njerëzit efektin e kundërt, apo jo? Më thoni ju nëse e kam gabim. Në Evropë kemi pra lëvizje të ndryshme. Franca si gjithmonë befason dhe ju e filluat me një fjalë revolucion. Franca i paraprinë ngjarjeve botërore, si që tash më herët atje të këtë revolucioni borgjes francez, ku fillon një etapë e re, një epokë e re në historinë botërore, me ngritjen e së djathës në shtetet e bashkësisë evropiane, si që kemi përshamu në Gjermani, AFD-n, cila radhitet apo rangohet si parti e dytë, kemi në Austri, ngritjen e partive të djathtës ekstreme, në Holland po ashtu, Orbanin e kemi në Hungari, në Poloni po ashtu. Dy demokracitë e vjetra, Franca dhe Britania Madhe, japin një sinjal tjetër. Japin një sinjal të një kthese eventuale, edhepse disa komentues përpiqen që këtë ndryshim në Francë dhe në Britani ta quajnë si të përkohshme, sepse fajsojnë politikat e deri tanishme të Macron, gjithsesi të Angela Merkel në Gjermani, të cilat kanë lejuar që të lëviz kësisoj, si që ka lëvizur politika evropiane, e posaçërisht kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor, ku partitë liberale kanë qenë, si ta quajmë, inferiore karshi integrimit apo përshpëtimit të integrimit të Ballkanit Perëndimor në BE, dhe Ballkani Perëndimor sipas këtyre komentuese ka mbetur në mëshirën e vetvetes, duke u përpjekur që të ofrojnë një ide merkantiliste për shtetet e vogla të Ballkanit me një demokraci të konsoliduar, e cila duhet të navigojë diku në mes të BE-s dhe të gjeopolitikave tjera. Franca me këtë veprim ka parandaluar për një periudhë së paku ngritjen e Marie Le Penit dhe partive të ekstremit të djathtë, të cilat, si që thatë dhe ju, kanë premisa dhe kanë lidhje të forta me vendet autoritare, si që është Rusia. Në të kaluarën kanë marrë edhe mjete financiare për fushatat zgjedhore. Shkuarja e kryeministit të Hungarisë në Moskë dhe lidhja e Marie Le Penit me partinë e tij në Parlamentin Evropian janë tregues të qartë se si do të rrjedhte politika e jashtme e Francës, e cila me siguri do të ndikonte edhe në politikën e brendshme të BE-s dhe në politikat e strukturore të NATO-s. E kuptoj. Ambasador, të falenderoj shumë që ishit me ne sot. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Miqtë e mi, isha me ambasadorin Albert Prenkaj dhe sigurisht po diskutojmë atë që ndodhi në Francë dhe cili është ndikimi në fakt në Ballkan dhe në veçanti në Ballkanin Perëndimor. Do ta vazhdoj këtë diskutim njëherë me diplomatin Blerim Canaj që më bashkangjitet gjithashtu nga Prishtina. Përshëndetje Blerim, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje Linda, faleminderit për ftesën. Atëherë, pyetja mbetet e njëjtë, po aq sa ndjeki me shumë interes atë që ndodhi në Francë dhe çfarë pason tani, sigurisht që kryesorja është impakti që do të ketë në Ballkan dhe në veçanti në Ballkanin Perëndimor. Sipas jush, sa më e rëndësi është fitoria e këtij koalicioni të madh shumëngjyrës të majt në vend të parë dhe që partia e vet Macron renditet e dyta dhe mbi të gjitha që e djatha ekstreme përfundon e treta. Pra, nuk fiton zgjedhje siç kishin frikë dhe shqetësim shumë njerëz. Po,
them drejtën, Linda, edhe për mua ishte kogja befasi, për shkak se edhe unë e mendoja kështu decidivisht që Le Pen s'ka që ndonë më. Mirë po ja që ndodhi befasia, ndoshta është edhe për shkak të heterogenitetit në Francë dhe shumicës njerëzve votuesve me të drejtë vote të cilët kanë një spont migranti. Tash në qovë se plasim për impaktin duke e ditur rëndësinë e Francës për bashkimin e Evropian, se pari madje edhe në një farë gare të pa deklaruar, ashtu të them me Gjermaninë, se kush do tjetë më faktor, si do mështë në shumë qështje, natyrisht që e ka rëndësinë e saj dhe natyrisht që Franca mendoj që edhe me këtë koalicion do të vazhdoj po thuaj të njëjtën politikë të jashtme të cilën e ka pasur Macron, për shkak se më nuk kemi të bëjmë me një strukturë politike anti-evropiane. Dhe duke pasur parasysh këtë, atëherë është e natyrshme që duke qenë një strukturë, me qenë se nuk është anti-evropiane, është pro-evropiane, automatikisht është një strukturë e cila me siguri që do të tentoj që të shafis ato problemet të cilat janë në pjesë të ndryshme të Evropës e sidomos në Ballkan. Nuk e di tashti se aguzoj të flasë për ndonjë strategji të mundshme të cilën do të ndjek këtë koalicion, por mendoj që së bashku me Gjermaninë do të vazhdojnë që ta ndjekin të njëjtin kurs. Por pastaj e kemi edhe një çështje tjetër që në shtete të ndryshme evropiane edhe më tutje ka rrezik që të marrin pushtetin disa ekstreme, ashtu të them, apo më mirë të them të djatë pa populistë. Vlerim, më ndjej se po të ndërpres, do duhet rinim edhe pak tek Franca. Të krijohet përshtypja, sikur ajo që ju nisët në fillim, që Franca koloniale shpëtoj Francën nga vetja e vetë, pra e shpëtoj nga Marie Le Pen, nga kjo e djatë ekstreme shumë problematike, jo thjesht për Francën. Êshtë kështu? Tashtë, mendoj që po, duke pasur parasysh atë që është proklamuar dhe që është propaganduar nga partia e Le Pen, por edhe nga akterët kyçë të asaj partije, absolutisht mendoj që në një farë forme po, mund të themi që është një farë shpëtimi, e më shumë është një farë shpëtimi i të armës evropiane franceze, për shkak se duke qenë ashtu të them kundërshtar të së paku deklarativisht të një bashkimi evropian, edhe duke pasur parasysh pastaj pozicionin të cilin e ka Franca në bashkimin evropian, absolutisht mund të themi që po, pikrisht ajo kanë gjarë dhe kanë bohur. E kuptoj. Vlerim, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Mishte mi, do të vazhdojmë të mbesim në atë që ndodhi në Francë, sigurisht që ka pasur fest në rrugët e Parisit mbrëm, një fest jo thjesht e merituar, por një fest që shpreh vërtet entuziazmin e francezve që ja dolën që të rrëzojnë në vendin e tretë ekstremin e djathtë të Marie Le Pen. Me mira e qytetarë u mblodhën mbrëmjen e të dielës për të festuar në humbjen e të djathtës ekstreme në Paris. Mesin e kësaj feste ishin edhe mbështetësit e të mbajtës, frontit të ri popullor, të cilët po festonin fitoren e tyre në këto zgjedhje parlamentare ku renditën forse parë, ndonëse për të formuar qeverin do të kenë nevojë për koalicion. Qytetarët francezë teksa festonin humbjen e të djathtës ekstreme, brohorisnin frazën të gjithë i urejnë fashistët, Jean-Luc Mélenchon. Kreu i partisë së të majtës ekstreme, Franca e papërkullur, me shumë gjazë do tjetë kryeministri i ri i Francës i zgjedhur nga grupimi politik Fronti i Ri Popullor. Në fjallën e ti, a i tha se një qeveri e majtë do të bëj bashk njerëzit e Francës. E prisa këtë fitore që të vinte dhe milionit ju them qartë se e dia, ne kemi një linë politike që ne lejon të bëjmë bashk njerëzit. Nuk mund të lejonim që e djathta ekstreme të bëj as fe, as ngjyrë lëkure dhe as gjuha jonë. Ka pasur dhjetra reforma në historinë franceze, kur situatat janë përmbysur, por populli ynë ka ditur gjithmonë të vendosë mbi intereset e tyre. Janë intereset e përbashkët që në bëjnë bashkë.
Politikanët e frontit të mbajt ju bashkuan festës së fitores në Paris me një sken gjigande ku mbajtën fjalimet e tyre përpara mbështetësve që i votuan për të dalë forcë parë në balotazhin e kësaj të diele. Dhe do ta mbyllim Balkan Update për sot me një lajm kronik që ka të bëjë me Shqipërinë dhe me Himarën. Vangjel Tavo do tjetë kandidat i Partisë Socialiste për zgjedhjet e 4 gushtit për bashkinë e Himarës. Pa humbur kohë dhe pas surprizë, Partia Socialiste vendosi këtë të hënë emrin e kandidatit që do shkojë drejt garës për bashkinë e Himarës më 4 gusht. Emri u zyrtarizua pas një mbledhje të kryesisë Selis Ros, që nuk zgjati më shumë se 25 minuta dhe u deklarua nga numri 2 i PS-s Blendi Klose. Ne vendosëm në bazë propozimeve që vijnë nga Bashkia e Himarës për kandidaturën e Vangjel Tavo si kandidat i Partisë Socialiste. Vangjel Tavo ish deputeti i LSI-s e për një kohë të shkurtër dhe ministër i shëndetësisë, nuk e fsheu që prej kur u emërua prefekti Vlorës në mars se mund të shkonte drejt bashkisë, dhe socialistët mendojnë se ai është njëri i sprovuar me betejë elektorale. Figura e Vangjel Tavos vjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohet si asaj zone, asaj në Krajinë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, të cilat e kanë përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. Ndërsa Partia Socialiste po shkon e qartë drejt 4 gushtit, Partia Demokratike në ndrejtimin e Sali Berishës nuk po duket se po bën ndonjë hap. Këtë buri me pranë se listë blu e sqarojnë me faktin që Bashkinë Himar sërish ja kanë lënë kreu të PBDN-s Vangjel Dule për të vendosur. Sikundër për 14 majin, Vangjel Dule ka në dorë emrin e kandidatit, ndërsa i vetmi emër që ka qarkulluar deri më tani është djali Fredi Belerit, Petro Beleri. Afatet janë të ngushta dhe shpejt pritet të vendoset nëse do të jetë i biri i Belerit, apo opozita do të shkojë me një emër tjetër për t'i shtuar vetes një bashkim më tepër, nga ato pak që arriti të fitojë më 14 maj të vitit të shkuar. Miqtimi, ky është edhe fundi i Balkan Update për sot. Jeta Kasemi vjen pas pak me Virtual Wars, ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me APC News. Na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Bashdo të qimi nesër, diri atëherë, miru pafshim.